Dhe më thonë, unë quna u gëzikulli i fshatit Grabz, dhe më thonë se unë në fshatë është të pelja mas lufte. Unë për krejtë shka muj me të thonë shemën për fshatin tim edhe për anën e Drenicës. Se dhe më thonë, unë e non Drenicës edhe kom le, edhe jom rritë, po edhe luftën e kom prietu non Drenicës. Përshka e i përket, dhe më thonë, ushtërisë shlenëzore, dhe më thonë, unë janë ata që unë kanë majtë me bukë edhe unë kanë rritë edhe dhe më thonë unë jëmë rritë në pragë të shtërisë shlejmëtare. Dhe më thonë që jena 15 shpitë fshatit Grabz, dhe bumë jena konë për e regjimit sërbë. Dhe më thonë të 98-ën në kanë dëbu 15 shpitë. I kena dhe më thonë që e përket që i një losin edhe komunitetin egyptian, unë i përkas komunitetit egyptian. Po i saj përket, sa kush del e full e një luth edhe komunitetin egyptian, edhe komunitetin egyptian në konë, dhe më thonë, në shtri shlimtore, dhe më thonë në rjedha në që ke non Drenicës. Unë i kom edhe mi gjellartë, dhe më thonë, që janë sot veteran të luftës, dhe më thonë, ju në konë 15 shpi. Dhe më thonë, që ka i përket për shtrin shlimtore, mui me thonë ata që fullin, vesh mujnë me qitë rjedha që javkona. Se, do më thonë, ma pasër, si luftë e ushtëritë shlimtore nuk ka pasë. Që unë e mujnë me thonë që unë kanë bo zullumë dishka tash që ma kona mund që mujnë prej dosenës që jena sëtë në prakë qlirë. Pro kur ka krejtë shamu lufta edhe kënë është gjimi sërbë të në njekë, unë nuk më gjithë vend kërkonë posë të ushtëritë shlimtore. Se do më thonë, unë i kom posë 500 metra regjimin serb, në këtu në serb, po mu nuk ku mu ka, unë nuk jom kunaj që jadhon për krojnë që të nekve, unë i më shku me dek me ushtrinë shlirimtore. Edhe sët nuk jom pishman me dek të koma e një veteranit ose një ushtarit të qëkes. Edhe në qovë se unë, do më thonë, në uj, dhe onë rast me dhonë intervistë, për ushtërinë shtjentore, ju me dhonë shamon vendindje të jam, për kom e shku dhe në skajt bote, se shkaj përket për ushtëri, nuk mundet me pas vlera asë një ushtëri, si ushtëri e shtjentore, që e okon, dhe me thonë e postër, edhe një individ, që ju më rritë me ta. Dhe me thonë, tash që kohen e raste, mëj me të spjegu, dhe se që a kom përjetu 3 jetë luftën, ju në konë me shumis shqiptare në Tushil, në Drenicës, në Rejkë Dvogël, në Rejkë Qarev, dhe më thonë 32.000 familje, kur i kanë morë 32.000 familje, ma kanë morë vlavën që ma kalon në ona, më ka vdek në ona, ma kalon vlavën 14 ditësh. E këmë, ju në dalë prej mollit, këmë kalu në për Kofoma, këmë kalu në për Kofoma në përthmi të prejmë, të rjovësh, të hekën krytë, në përpleqë të prejmë ato që i kanë bo regjimi sërbë, i Miloševićit, bashkëpunëtorët e Miloševićit, e tash që mënohën bashkëpunëtorët e Miloševićit me një lusë që kënë ato a kanë këtë, se nuk ka shonsë me një lusë ushtërinë shlirimtare. Për atë punë, unë si komunitet i gjithjan, nuk dalë me të thonë të thashe, po unë jënë të i folë edhe jam të e shprej me ndimin që e kom përjetuën, që se tri vitë unë nuk kom ditë shkon kulme, nuk kom ditë shkon me hi mrena, jim konë në përqil të hopër. Do më thonë që jim konë në përdrenisë, në rësni, ka qarejë, plozhin, ti, srezol, rëndë, do më thonë, ato sene, jënë konë në ushtërinë shlirimtore. Edhe absolutikisht, aj që është konë e ushtërinë shlirimtore, aj nuk e di që shmunët me gjithë vend, me nejtë me, dhe më thonë, sëdë. Se më stesh ushtërinë shlirimtore, sëdë nuk e këshim gëzu lirinë. Edhe unë njëm, mirë njërës, që e gëzuën e lirinë, dhe më thonë, folë zotit, gjokët dëshmurëve, ushtërinë shlirimtore, edhe unë e kom kashë, dhe më thonë, lavdi i qufë dëshmurëve edhe respekt për ushtrinë shlirimtare. Une, muj me thonë, një që e kom prit të ditë, jë më konë në vend punë në si punu, kër e kom morë lojmin,
për presidentin edhe për Recep Selimin edhe Kadri Veselin. Unë më thonë atë ditë kërë e kumor lajmin më kanë këthyën, do më thonë kohën në vitin 98-ën, do më thonë kur ka hi regjimi serb, mu më kanë këthyë qatë vetë kërë e kom një lajmin që e kanë morë shambull presidentin Recep Selimin edhe Kadri Veselin. Pse i kanë morë do të pafajshëm, i kanë morë do më thonë me rrena me dëllaverët regjimit serb edhe me rrena të bashkëpunëtorëve të Miloševićit. Ata janë absolutisht janë të pafajshëm edhe për shka i përket. Dhe më thonë për ka una e janë edhe mujë me thonë për komunitetin egyptian janë 14 shtëpi të fshatit Grabs, aty dhe më thonë absolutisht si nuk kena diska ndonjë vrejtje të presidentës, unë presidentin e kompozë dhe më thonë asë 2 km dhe më thonë shpin prej presidentit Hashim Thaçit. Unë e kumnet me dhe më thonë luftë më konë me bob të Hashimit me Haji, me Haji Sinonin. Më më thonë edhe adit që kanë thonë për presidentin që e kanë morë edhe për Recep Selimin, Kadri Veselin, mu me thonë si sot, kuj do më thonë shkon menja gjithë në vitin 98. Se na nuk në pas qare pa umbrojt, do më thonë pa imbrojt pragin tunë, pa imbrojt familje tunë. No. Në qovë si ajna ka ordhë me neve me na prej, me na mytë, me na djegë, na u dosht më mbrojt. Edhe gjdo kush sot, i shkon të dira, do të më mbrojt. Na nuk, do më thonë, ka una e uqekes, nuk ka terrorizëm, nuk ka do më thonë kriminile, për e do më thonë ju në konë mbrojtje të pragës të shpisë tunë, ju në konë vetë mbrojtje. Edhe unë është njëna shumë kesh, do më thonë me këto aktakuza për presidentin, pra falë zotit, drejtësia full vetë, i shollës i thunë sa ma shpejt vjenë në Kosovën e Lirë edhe aty ku ka pasvenin do të ketë.